Në seancën e radhës të kuvendit komunal të Ferizajt, pritet e miratohet projekt statuti i Galerisë së Artëve Ismail Rama, një dokument me rëndësi që synon që këtë institucion ta bëjë me një bazë ligjore. Madje zyrtari për informim në kabinetin e kryetarit Albion Sherifi ka thënë se bëhet fjalë për një dokument të munguar dhe se ka ardhur si rrjedhje e kërkesës së komunitetit të artistëve. Kjo është një nismë në kuadër të fuqizimit të skenës së pavarur dhe njëkohësisht institucioneve të kulturës. Është një nismë drejtorisë kulturës, rinisë dhe sportit që ta bëjë edhe Galerinë e Arteve me aktet e caja juridike, në këtë rast me statutin e Galerisë së Arteve Ismail Rama në Ferizaj. Është një dokument që ka munguar për dekada me radhë. Institucioni i Galerisë së Artëve është themeluar në vitin 2003 me vendimin e kuvendit të komunës dhe deri më tani nuk ka pas një bazë ligjore në fuqi që do të rregullonte funksionimin e këtij institucioni me peshë në artin dhe kulturën lokale. Për këtë qëllim, me kërkesën e komunitetit, me konsultimin para prak të tyre, por duke parë edhe nevojat e një funksionimi normal të një institucionin kulturës, këtë rast Galerisë së Artëve, Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Qeverisja Lokale Odheqën nga Kryetarja Limaliu, kanë bërë propozimin që në seancën e radhës dhe të në këtë seancë të kuvendit të komunës të dalë për diskutim publik gjithsesi aprovohet në parim rregulloria përkatësisht statuti i Galerisë së Artëve Ismail Rama në Ferizaj. Këto nisma të pikpamjes ligjore kanë një qëllim dhe janë të mirë se ardhura nga komuniteti për vaktin e vetëm për shkak se përfundimisht rregullojnë legjislacionin, gjithsesi bazën ligjore në fuqi që do të ndihmonte funksionimin normal të tyre. Funksionimi normal i tyre varet nga disa kushte, këtë rast nga struktura e saj drejtuese si institucion, por njëjtën kohë dhe buxhetimi i aktiviteteve të tyre. Të dy këto komponenta rregullohen me statutin e Galerisë së Arteve Ismail Rama në Ferizaj, ku parashihet që në kuadër këtij dokumenti të krijohet Këshilli Drejtues me vendim të posaçëm të kryetarit komunës dhe njëkohësisht të ketë edhe një fond buxhetor të ndarë për veprimtarinë e Galerisë së Arteve Ismail Rama në Ferizaj. Ne dim që në të kaluarën ka pas dhe ka ende aktivitetet të shumta, ka projekte identitare që dallojnë këtë institucion edhe në rangun republikan, jo vetëm në atë lokal. Për këtë qëllim, thash, po e përsëris, që janë të mirë se ardhura nismat të tila që do të fuqizonin projektet, aktivitetet identitare që ka Galeria e Arteve Ismail Rama në Ferizaj. Ky dokument është përpiluar në bashkëpunim me njësit e kësaj fushe. Pas miratimit në parim, ky dokument pritet të dalë në diskutim publik. Zyrtari Sherifi ka thënë se edhe artistët janë të interesuar ta keni dokument themeltar. Absolutisht, gjitha institucionet e kulturës dhe vetë kultura në veçanti ka specifikat të saja. Në këtë rast është punuar në konsultim dhe në koordinim të përhershëm me profesionistë të fushës, me pjesëtarë të komunitetit, në këtë rast me komunitetin e artistëve figurativ. Ky dokument është prodhim do të thotë i një konsulte të gjerë që është bërë me këtë kategori të rëndësishme të artit dhe kulturës në Ferizaj. Është një dokument që do të dalë në diskutim publik. Unë pres kontributin dhe Komuna e Ferizaj pret kontributin e gjithë dashamirëve të artit pamor, njëkohësisht edhe vetë artistëve të kësaj fushe që t'japin kontributin në këtë dokument të rëndësishëm ligjor, i cili përfundimisht vendos themelët e mirë funksionimit në pikpamje ligjore dhe buxhetore. Natyrshëm që nuk duhet pritëm rregulli nga diskutimet publike që do të bëhen për këtë dokument, për këtë statut, për faktin e vetëm se ka një bazë tashmë ligjore në nivel republikan, këtë rast përmendi statutin e Galerisë së Arteve, Galerisë Kombëtare të Arteve, por njëjtën kohë dhe statutet tjera të galerive të qyteteve, që kanë shërbyer si modele që të bëhet një zgjidhje më e mirë edhe për komunën Ferizaj. E veçanta e kësaj është që po vije me një vonesë, domethënë dikun 17 vjeçare, si dokument, nuk ka ekzistuar si dokument për 17 vite me radhë që nga themelimi, dhe për këtë arsye thash kjo është veçantia e kësaj nisme. Kjo të regon seriozitetin e qeverisës lokale që ka karshi komunitetit kulturor në Ferizaj dhe njëjtën koflet mjaft për interesin, gjithsesi të vullnetin që ka Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, por edhe vetë komunitetit që ta fuqizoj një institucion të rëndësishëm të fushës e kulturës, në këtë rast Galerinë e Arteve Ismail Rama në Ferizaj. Thash, specifikat janë të ndryshme, dallojnë, supozoj nga fusha e teatrit, fusha artit pamor, baletit, muzikës, gjitha, mirë po me konsultim me komunitetin, thash, kjo qeverisje
është munduar që të bëjë më të mirën sa i përket aspektit ligjor, akteve që kanë zgjerë dhe njëjtën kohë ka ofruar si asnjëherë më parë mbështetjen për këtë komunitet në mënyrë që përfundimisht tash të rregullohen çështjet që kanë të bëjnë me funksionimin normal të tyre. Pas miratimit të statutit, mbetet përmirësimi i infrastrukturës. Zyrtarët thonë se me ecimin e projektit të Pallatit të Kulturës, edhe këtij problemi do t'i vijë fundi. Ka probleme të natyrave të ndryshme, mirë po ajo që dallon ndoshta komunitetin për cilën ka menduar zgjidhjen edhe kjo qeverisje, ka të bëjë me hapësirat, me ambientet ku zhvillohen aktivitetet kulturore. Ju e dini që është një projekti për ndërtimin e Pallatit të Kulturës, që është një projekt kulminant, besoj një vepër kapitale që do të rezistojë qindra viteve, do të thotë skenës tonë kulturore, artistike në Ferizaj. Ky projekt presim që të filloj këtë vit, është një projekt identitar për Ferizaj, për herë të parë komuna jonë, ndoshta edhe në region, ka një pallat të tillë, një qendër të tillë, ku do të grumbulloheshin gjithë fushat artistike të ndryshme në zhvillimin e veprimtarisë së tyre. Pas këtij dokumenti, pritet që një dokument të kësaj natyre ta ketë edhe ansambli i këngëve dhe vallëve Kastriotët. Drejtoria e kulturës përmes këtyre projekteve po synon që të krijojë bazën juridike të mirë funksionimit të këtyre institucioneve të kulturës.